Po. Ja dash deklaratën se. Po mirë, më dy fjalë të shkurtra edhe në vend. Jemi në detyrë. Ishim në vendin e punës. Ishim në vendin e punës, konform të gjitha ligjeve shqiptare në fuqi. Kaç? S'kam çfarë të them. Sa konfliktuan, kush u sulmoi? Po ata që erdhën, ne ishim në vendin e punës. Çfarë të them më tepër? Kaç ishte?